أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد تجثى لفديت فلندريمت ينبتن بر الله سبحانه وتعالى Zotin tonë falenderojmë për ti falje dhe udhëzim e kërkojmë, salavatet, salamet, përshëndetjet më të mira, mbi pejgamberin tonë të dashur Muhammed Mustafan, alayhi salatu vesselam, shokët e ti besnik, familjen e ti të pastër dhe çdo musliman i cili shkon pas rrugës së ti deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, fillimisht e falenderojmë Allahun subhanahu wa taala dhe i shprehim lartësime që na e ka mundësuar që të arri muaj në Ramazanit e në veçanti se pas dy viteve masa dhe kufizime elhamdulillah ne u këthijem në Ramazan si që është e zakonçme pra kjo është një veçori e begative të sëtë në i ka lëshuar Allahu subhanahu wa ta'ala pa humbur ko ne do të futemi me njëherë në tem si që kemi publikuar për shkak se tema është shumë me detale me shumë holsira shumë rëndësishme, andaj pa ndonjë parathanje të caktuar, ne do të mundohemi që të krijojmë një fotografi në hyrje të këti seriali me lejnë Allahu te bareke ve teala. Të ndërua vëzër, thamë se do të flasim për moralin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pra, si sillej aleyhi salatu ve selam me njerëzit. Si sillej aleyhi salatu ve selam me njerëzit. Morali, karakteri, sjellja, virtyti, mënyrat se si njeriu krijon raporte me botën e jashme, të gjitha këto Allahu xhelle xhelalu Muhammedit alayhi salatu wassalam ja ka numëruar për çfarë? Ja ka numëruar për argument të pejgamberisë së tij. Pra, pika e parë që ne flasim për Muhammedin alayhi salatu wassalam, nga shumë kënde e në veçanti në moralin e tij cila është se morali i tij është argumenti më i madh i Allahu xhelle xhelaluhu se ky njeri Muhamedi i biri i Abdullahut alayhi salatu vesselam është pejgamberi i Allahut. Me fjalë të tjera, dietarët e muslimanëve çfarë thanë? Thanë çdo njeri i cili kishte dilemë me pejgamberin alayhi salatu vesselam apo orvatej që t'ia zën frymën në një kan prej kandeve duke ngjall dyshime dhe dilema se nuk është pejgamber ky njeri, çdo sen që ka orvatej e kishte një fund. Cili ishte fundi ku përplase i çdo dilem ishte morali i ti. Pra nëse dikush thonë të kjo ajet ka pak sa dilema, kjo adith ka pak sa dilema, kjo ligji Zoti Gjelle Gjelalu apo kjo ligji Kur'anit është do më dhoni pak kapshën për trunin tem, për mahalën teme, për kohën teme, cila ishte ajo e cila i asgjëson të ketë këto dilemat kur vinin me folë për moralin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj krejt njërzimi u pajtun, duke filluar nga bashkoasit e ti, deri në fund, se qësa do që të kemi dilema, ne nuk hamendemi si ka qenë bur besnik. Ska rrejt kur, ka qenë i moralshëm, ka qenë familjar, ka qenë trim, ka qenë i guximshëm, ka qenë i gjymert, ka qenë fisnik, nuk ja ka da sherrin kur kujna, ka bo sabër, ka bo durim, e ketë këto të sat e përbëjnë moralin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Çfarë thanë djetarët? Thanë, këtu përplaset çdo dilemë. Pra neve mundet me da shkumenja për pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe njerëzve mundet me shkumenja për shumë gjëra. Mirë po kur vinë të morali, askush mundet mu kanë si aj. Askush mundet mu silë si aj. Askush duron si aj. Askush nuk jep si aj. Askush nuk ka mundësi të silët në jetën e private dhe publike si kur Muhamedi alayhi salatu wassalam. Andaj këtë temë është shumë e rëndësishme. Do të flasim elen Allahu te bareke ve teala për shumë kënde, sa të na mundsoj Allahu xhelel xhelaluhu, do të mundohemi që të prezantojmë të shtrim raste të shumta duke u ndalë me mësime të pakta. Për cilat arsye? Nga se rastet kur pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka shfaq moralin e tij janë shumëta, me dhjetra dhe qindra, ndoshta edhe me mijëra raste nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Andaj plani i ligjëratës është që domthon pas hyrjes
që të prezentojmë sa më shumë raste nga jeta e pejgamberit alayhi salatu selam, të cilat e ka rujt historia, e në këto raste shfaqet morali Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra pika e parë cila ishte, është se këtu bijnë të gjitha dilemat në moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Moral, virtyt, sjellje, karakter, stil, e kështu me radh, janë termet që ne i përdorim. Kurani se ka përdor moralin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, e ka quajt khuluq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ka thënë Allahu te bareke ve teala në surën Al-Qalam, vërtet ti o Muhammed alayhi salatu wasalam je në një shkallë të moralit shumë të lartë. Kur e ka komentuar djali i axhës vet Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, ka thënë ky ajet ka për qëllim fenë e Muhamedit sallallahu alayhi wasallam. Pra, para se të flasim për moralin, duhet ta definojmë moralin. Çka është morali? Zakonisht njerëzit moral marrin copa, e cungojnë moralin dhe e vendosin në disa gjëra të cilat nuk është ajo tërësia e moralit. E çka është morali? Në gjuhën e arabëve, fjala moral është nga vetë fjala e krijimit. Pra, për shembull, ne e kemi në një prej emrave të Zotit të Barekehu ve Teala, El-Khaliq, krijuesi. El-Khaliq, krijuesi. Nga kjo shpreje është morë fjala khalq, çka thënë ana halkit. Halki çka do më dhanë? Njerëzit, gjalesa. E nga kjo emër janë ndryshu disa zanore dhe është bo emri i moralit khuluk. Pra khalq është shëndruar në zanore dhe është bo khuluk. Andaj djetarët e muslimanve kanë volë për moralin dhe kanë definuar kështu. Thot njërin nga autorët më të mdhejt të gjuhës arabe, Ibn Mundhuri në librin e tij të madh Lisanul Arab, thot: "El khuluq është tek arabët." E çka do të thonë te arabët? Kur'ani Allahu te bareke ve teala. Është feja. Morali është feja. Është tabiati. Është karakteri, ndërsa hakikati i moralit në gjuhën e Kur'anit është fotografia e insanit të mbrëmshëm. Allahu Gjellë Gjellalu ka krijuar njeriu në dy forma. Një formë dhe cilën na e shohim, e prejkim, dora, ftyra, syt, vesht, kam, barku e kështu më radhë, të cilën e quan Kurani besharan, lëkura. Kjo është lëkura e jashtme. Thot Ibn Mundhuri, e qka është morali? Thot, ajo qka duket është halki, ajo qka duket është lëkura, ajo qka zduket e është mrena, nga e cila burojnë sjelljet, i thojnë moral në Kur'an. Pra njeriu i ka dy syrete, dy fotografi. Fotografia e jashme, të sina i dhëna ftyra, ti balabachosh me njerin me ftyrën e vetë. Mirë pa ashtë kjo ketë? Jo. Kur të ajtë fole, kur të ajtë cilët, kur ajtë nënshkruje, kur ajtë tjetë do më dhënë në një prej gjendjeve të caktuarat të ti, ketë këto burojnë nga e mbrençmja. Kjo e mbrençme në Kur'an quhet khuluk. Pra morali cilë ashtë ma shkurt. Fotografia e brendshme e njeriu. Disa djetarët e tjerë kanë thënë, morali është lëvizja apo kalëpi i shpirtit të njeriu. Por njeriu i ka di kalëpe. Që ki kalëp që ka e kena për jasht? Apo ki kalëpi për jasht? Edhe o një kalëp i mrendshëm. Cile është kalëpi i mrendshëm? Kanë thënë djetarët nga ajo e cila burojnë sjellët. Kjo kësajna i thojnë moral. Pra kur flasim për moralin, zakonisht njerëzit u shkon mendja vetëm te nderi. Jo, morali o kitë feja. Morali janë kitë cilët. Morali o kalopi i shpirtit. Qatë cilët që ka e ki, shpirti jo të nxjerata. Sikur që dora jo të e lëviz një trup objektiv, fizik, kështu edhe shpirti jo të i lëviz cilët. Kjo është domodin definicioni të cilën ka përdor djetarët e muslimanve në qështjen e moralit. Pasta i thot Ibn Mundhuri, mu për këtë arsye, sikur që në fe gjen shpërblime dhe ndëshkime të veprave të cilat i prek dora apo gjuha apo kamba apo lëkura e njeriut, njëjtë gjen në shëriat ndëshkime dhe shpërblime, merita dhe ulje për gjërat të cilat i ban ki kalopi i mbrëmshëm. Do më thonë, kur njeri e prek të hujën, vjedh për shembull, vjedh me dorë për të takon ndëshkim, kur njeri ju han diçka shka s'duhet apo han coftin, piraki, këta e ka bo me lëkur, për këta ndëshkot, apo? Mirë, Allahu Gjellë Gjellë në Kur'an ka pru shumë ndëshkime
të cilat kanë lidhje me moralin. Allë ajo është vepra e shpirtit. Për shembul, me adash dikujt keqen. Ti kur qo si ke bo? Asë se ke prek, asë se ke shah, asë se ke uzurpu pasurien, mirë po shpirti jod ja do të keqen. Allahu gjitha ndëshkon për ta. Allahu të bare kjo e tëla ndëshkon për ta. Andoj të të kanarë shumë adithën nga pejgamberi a.s. në lëvdatat e moralit dhe shumtimit të amoralitetit. Pra ka për qëllim cilën e elik. Thot një djetar tjetër i shekullit të gjasht, Raghib el-Esfahani, i cilë e ka bëtë tefsir Kur'anin Allahu të bare kjo e tjala, kur ka arë të fjallë Allahu gjillohala, ti e në një shkallë të lartë të moralit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot, e qka është morali? E qka është morali? Thot Raghib. Thot, morali dhe lëkura e jashtme janë një fjallë. Në shkronja janë një fjallë. Zanorët e dojnë. Zanorët e dojnë. Thot, e pastaj arabët edhe Kur'ani e ka vequar lëkurën me pamjet e jashtme dhe me formatet e jashtme, të cilat prekën me sy, shijen me sy dhe prekën me dorë, ndërsa moral i ka thanë asajna e cila është fuqi e brendshme, kallëp i brendshëm, kapët me ndjesi. Kapët me ndjesi. Që kapë me ndjesi? Për shembull, kur ti thu dikujna, ishte djali sjellshëm, ishte burri sjellshëm. Njani thot, ku e preke? Jo, nuk preket kjo. Shpirti jem e kapi sjellën e shpirtit të atina dhe e cilsova si e moralshme. Në më thonë, kur ti e merë një langë, tu pika e di që është langë, e preka. Pika e di që është e thatë, e preka. E shiova, ishte e amël, e tharë, e idhë, e kështu më radhë. Mirë, kur i thuti dikujna, shumë be e kishë moralin e idhë. Nëse thot dikush, ka e kërkove, qka thot Raghib el-Esfahani, thot, kjo kapët me kuvetin e shpirtit. Allah i ka caktu kuvet shpirtit, e kapë këta që kapë dora. Që kapë dora, ma dje dhe ma fuqishëm. Do njëherë, ma shpejt e mërvesh, se njani ashtë a i moralqëm, a nuk o i moralqëm, se sa që e mërvesh një ushime dhe një pije, a është e amul ethin. Do ma shpejt e kapë, si kur që tha Abdullah ibn Selami, radiallahu an, i cili ka qenë jehudi, edhe u kanë, do më thonë, rabini jehudive, i madhi jehudive, kur e ka testu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, a o pejgamber, nuk o pejgamber, që ka testu? Ne do ta shohim se pejgamberi me kanë testu shumë forma. Ku kanë ra? Kanë ra në moral. Jehudit e din informacionin. Qik i ajet, qik i adith, qik i leq, a i leq, këti din këto. Abdullah ibn Selami, kur shkoj me e testue, që që testoj, tha, ja pash ftyrën dhe sjelljen se si shterën e cak. Kaqë. Dhe me katë e pranë islami. Do më thonë, e pashë se nuk ishë rënacak. E që do më thonë se nuk o rënacak? Rënacak do më thonë, kur thoi e dikush qështu, sa qështu. Kur ka thonë me sa mund jam pengamber, edhe nuk ka rënacak, do më thonë i bije, so pengamber, ale i salatu, veselam. Do më thonë, kjo në gjuhën e Kur'anit është, qarë, është morali. Ne do të përdojnë mi shpesht, khuluk, qysh ka arë në librin e Zotit të bare kjo e tjala. Por adhe njëherë, në gjuhën e Arabëve, morali, sjellja, karakteri është kallopi i shpirtit. Kallopi i shpirtit, syreti i shpirtit, fotoja, pamja e shpirtit. Qysh i kapin a këto pamje? Kapën, kap, domthon, pamje të njëri tjetrit kapën vetë. Sikur që ti asgat dorën dikujna, edhe thu e kish dorën e fortë. Qështu morali ti me moralin ta në takohën dhe dhu që ki njeri soj mirë, që ki njeri oshti mirë, që ki njeri orëna cakë, që ki njeri oj gjimerë, e kështu mëra. Kjo është në gjuhën e Arabëve. Që ta di për qëfar do të flasim, do të flasim për kalopin e brendshëm të pengamberi sa qëllë. Pa nuk do t'ja këshirë mi që ka pas flopt, a që ka pas trupin, a që ka vesh, jo. Dukin e jashme nuk do t'ja shikojna. Apo, sikur që është një emet, e plot për muslimanëve, ku mundohen me ndjek për nga mesam veç në kalopin e jashtën. Por shembull, për nga mesam kalopin e jashtën, si u kanë, i ka pas flokt. Do njerë gjata, do njerë deri të veshët. Ka pas mjekër, alai salatu e selam. O duk i musht. Nuk u kanë shumë i gjatë dhe nuk kanë i shkurt. O kanë i mesën. Apo, e ka pas zonin e musht, alai salatu e selam. E ka pas pamin e heshme. Këtë këto janë sunetet për nga mberit, alai salatu e selam. Mirë po, sa pak musliman thot, jo, unë e po du me ndjek kalopin e ti të branqëm.
Kur të ofendona, ka me bo sabër. Si aja, alej salatë e selam. Kur takona me dikan që s'ma ban lukëthi, ka me duruë, ka mu s'il mirë me ta. Eksumra, kjo është suneti i mbrançëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tani, do më thonë, cila është morali në terminologjitë se në do të flasim, kjo në gjuhë, qka është hakikati i moralit në jetën praktike? Thot El Gjurgjeni, njërë për djetarëve të mdhejtë të muslimarit cili është mirë me definicionet e gjërave. Thot sa i përket moralit, në realitetin praktik, kjo është e gjuhë, tani, qka i bje për toke? Për toke i bje kështu. Thot, morali është një fjalë e cila e përmbledh gjendjen e shpirtit dhe rajt e shpirtit të thella, nga e cila raj dhe nga i cili burim dhe nga i cili kallop dalin veprat e njerëzit pa teklif, pa u ngarkue. Çka është praktikisht morali? Çajo sjellje, çka ti e bën, pa ushtir, pa u aktrue, natyrshëm e bën se sa i thon moral. Për shembull, nëse ti jep sadaka, pa e bo shumë hesap, sa i thonë morali ti ishte fistikria. Nëse ti qëtë shumë hesape, edhe kur ta jep shtu, hajtë mo se mazonën frimën, ti e ke dhonë sadakaja. Pi për jashtë do kush i gjimert, ama nuk e i gjimert, pse? Sepse gjimert lëki, fistikria, bujaria është kur ti, me një ereje. Andaj për nga mberin tonë, sallallahu alaihi wasallam, kur ja ka përshkujt moral, në të vina të morali i gjimert lëki fistikrijes, thot Aisha radiallahu anha, si i për të sadaka për nga mbire a.s. që shpri në era. Do më dhënë, e ke po era kur që ta shishtofri ashtë era. E ke po si e merë, e merë një qese pia ndej mahalës e njërë knena, por sa ko shpejt, i barë gjethët, apo për nga mësëm kur ka pas pare, dhe ka shpërnda sadaka a.s. thot Aisha, nuk o menu gjataj, a tja jap, a mos tja jap, nashta du të mi adhan, e ka shpërnda si era. I ka hek këtë parët alejhi salatu selam. Pse? Se pi shpirtit ka buru fistikria e ti sallallahu alaihi wasallam. A dhe dhe Gjurgjani, çdo vepër e cila buron nga shpirti pa menue, do në të hisë menon ti. Ka disa njërës bojnë veprat mira pa menue, si për nga mirë alejhi salatu selam. Hiq pa e menue. Nuk ka dhanaj, ka dhalë të abaj logarien, të qese sapin, jo. E ka bot mirën pri shpirtit. Andaj Allahu gjellu ala dhe dhe. Kure ka përshkujt për nga mësam shper ka thonë komplet i mirje. Ka njërë zëtë të me menu, dhët, aja vlen me bo që ta, si ja vlen me bo që ta. Aja vlen musil mira, si ja vlen musil mirë. I matë logarit, për e mësat s'ka bo kësi logaria. Gjithmonë nuk o një mirë, pse? Sepse, ka të hesh të shpirti ati, ka do të dëpërtosh, në kanalet më thella, do të gjesh ujtë pasta. Ale i salatu e sëra. A dhe kjo është e ka mërmen djetarët në këtë kontekst. Pas taj qëfar ka thonë? Thot, nërsa nëse veprat dalin me teklif. Çka është teklif? Kur ti e munon veten. Apo, për shembull, e di se ç'kjo vepër e mirë, po shpirti s'ta bën. Dhe ti anis tu munue. Për shembull, ki mu taku me një njeri. Edhe ki interes te ai. Edhe çka thuat zakonisht, kshu si u mirë, fol mirë, mos ja prish çefin, se duhet me realizu qëllimin. Atë çka bën njeriu, munohet mu aktrua. I thot fjalë të mira, e nis mirë. Nuk shirë anësh, munohet më kanë stabil. Mirë po, qka ki nuk originali. Ki kur shkojë të shpia, plas. Pse plas? Se këtu nuk ka konë originali. Andaj për nga mërë alej sërës në shfar tha. Ma i mirë i pi uve së matët publik, matët me grujën. Pse me grujën? Sa atje s'ki mu marruë. Por që mëllë zakonisht njerëzit, kur dalin me dosta, kur dalin me miq, kur dalin me shefa, silën mirë, i kesh, e kështu më ra. Kur shkojë të shpia, e ndronë. Pse? Se çiki çka ndron, çiki originale. Por shemo, çeni pe njerëzve, shahat në shpesi shahat për jashtë. Ata s'ka shahat. Allah e përmirësof të gjithë. Pse nuk shahat për jashtë? Po thot zbambe se e kështu me radh interesi ai në vërdia kjo. Kur të hijë mëna, çka tha Ali sallallahu alaihi wasallam? Më i miri pi juve. Çfarë do thonë se më i miri? Është ai çka sillet më mirë ti me gruën e vet. Njëri thot po çish me gruën edhe unë e du gruën. Këte doin gruën. Këjtë e dojnë e vladin, ama nuk silët mirë, do më thanë, po si miri. Andaj tha Alej Salat e Sëram, e unë jam më i miri, si do një hini vetëni. Në ngra për një heri ka pas, Alej Salat e Sëram. Si do një me ditë, qëpar morali kam, hin vete. Na e kena një gruje, hin vete, së tërë holloj e thotë, valla bena i herë, livritki, lëshon do një fjallë.
pejgamberi sa nën gra, ortake në mesveti, asnjëna, asnjëherë, në asnjë gjendje, as fukarallok, as zëngin, nuk e ka shlu një fjalë keqe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe shka është më interesant, pejgamberi sa ka pas një çik jehudije, gruaje. Kjo çka argumenton? Domthon, janë mundu do njerëz, janë mundu orientalista me thon, hajt ta kshirim çka çika çti jehudijes, helbet be ka pa ndajsen, lype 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 lyp, s'ka. Pse? Sepse ajo ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E ka pa pejgamberin se ky originali. Andaj, çdo vepër e cila bëhet me aktrim, me mundim, me ngarkesë, sa i thojnë vepër e jashtë me e mirë, por nuk buron nga karakteri i njeriut i thellë. Kjo është se në ka përmenjë djetarët në këtë kontekst. Gjithashtu në definicionin praktik të moralit të njerëzve, e cila është përsos mëria në këta e pengamberit alai salatu selam, kanë thonë kështu. Thot një djetari i madh i muslimanve, Ahmed ibn Meskewej, në definicionin e moralit, çfarë thot? Morali është gjendje e shpirtit, so gjendje e trupit, është gjendje e shpirtit, e cila gjendje e nxit njeriun dhe e shtin me bë vepra, pa i menduar ato dhe pa i arsyetuar ato. Çfarë do të thonë? Nuk ja nisaj me bë ta arsyetoj veprën, don, a ja vlen, a nuk ja vlen, a është e mirë apo s'është e mirë. Natyrshëm burojnë prej atina. Çfarë thot? Pastaj thot, ka disa vepra të cilat njeriu i ban pa menduar, si për shembull. Çuçi bia si për shembull? Për shembull thot, njeriu i cili është i nervozum, no, karaktera ka acarimin, na këtë nervozume, edhe penga me sa më nervozu, do të shohim, ka pas gjende kur është nervozu. Mirë po, se nuk i thonë me sam tip nervoz, se nuk i thonë penga me sam tip nervoz, thot Aisha radiallahu anha, kur është cënu do njëherë ligji Zotit, ligji Allahu Gjelluala, ja kemi pa penga me sam damar në qafë, pi nervozës të madhe. Mirë po, kur për veti smirke hak, kur për veti, smirka. Mirë, nëse do të dikush, mas i kanë nervozuve, nësam, pse nuk i dojnë tip nervoz, qka thot Ibn Meskewej? Sepse, i nervozuari është a i cili nervozohet për pak e për shumë. Në mon, tip nervoz cili është? A ti pak mi alivit diçka, gotë mi alivis, mi një nervozohet. Qelsat mi alivis, mi një nervozohet. Gjdo gjendje e acaron. Kjo është tipi nervoz. Apo, ka thonë tjetri, ka njërës të cilët janë tipa qesharak, cilë e dalimi, edhe për mësëm ka kesh, alej salat e salam. Mirë po, në cilësimin e për mësëm nuk vjen qesharak, dojnë humorist, nuk vjen për mësëm humorist, pse, a i ka qesh, andaj dhëtë sahabët kërë kam përshkujt qeshin e për mësëm, ka thonë shumicin e qeshmeve ka pas buz qeshin. O, nuk ka hapë mushtri për toke me thonë asin jam të emajt vetën. Jo, do më thonë ka qesh me mesatari. Mirë, kujt i thonë tip qesharak? Thot Ibn Meskewej, i cili qesh, me qeshur e të paqeshur. Qatë mund dhe që? A kepër me kesh, a s'pe kepër me kesh, a i kesh. Kjo është e tip qesharak. Do më dhe, kjo njeri mundohet gjdo sen me nxjerë të qeshur për jasajna. Kjo njeri i thonë qesharak. A i cili kesh, kur du të me kesh, kjo është njeri normal. Kjo është njeri normal. Andaj ka thonë, gjdo vepër e cila e nxjerë njeri ju, pa e menduar dhe e shpeshton ata, kjo është morali. E herë cilësot me të mirë, e herë cilësot me të keqë. Pasaj ka thanë, dhe kjo ka mundësi me u ba me të ushtrume dhe shumit se e kësajnë është me të lindme. Në mënë moralja ka mundësi me punun ta, ka mundësi. Dhe për ta po flasim. Na nuk po flasim për sielën e për nësëm, pos me shprejtë që ti kalitim sielit tona, ti nëreqim sielit tona, në përputhje me kalupin e sielëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A kjo është ajo që na ka përmendë dietarët në këtë kontekst. Pastaj ka ardhur në enciklopedinë e njohur, e cila quhet Nadratun Naim, në moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë çka është morali? Çfarë është morali? Ka thënë morali është grumbull i rregullave dhe i themeleve nëpërmjet të cilave shikohet standardi dhe mirësia e një njeriu. Çka është morali? Me fjalë të tjera. Po këtë kanë definicionin rreth moralit. Morali është grumbull rregullash, cilësh, themele. Kur i shti këton në punë, i ban, i përzin, edhe don me mat një njeri, atëherë është çfarë njeri është. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur deshtim ju kallzu munafikave, se ne e kemi një standard me ju zbulue
pa hinë zemër, çka tha? Për shembull, nëse na e bëjmë një test. Nëse thot dikush, a mujna me ditë sakt një njeri, a ka iman mrejna, a s'ka? Sakt, s'mujna me ditë. Se sakt e dive që Allahu gjelle, gjelle fi ula. Allahu gjelle ka ndonë njerëzit në tri kategori. Musliman hakikat, mrejna jashtë. Qafira hakikat, mrejna pi për jashtë. Edhe munafika, musliman pi për jashtë. Qafira pi mrejna. A i s'beson? Po pi për jashtë, otë një jam i musliman dhe kështu mëra. Mirë. Për jemë samë kur ka dasht, mi mësu musliman. Që jo zdo ardhë një mu mashtruhe. Ka dikush o munafik, ka dikush o hipokrit. Njani dhëtë, po qysh me e zvulluaj, zemra s'qelet. Për zdo ka thonë kadale. Sepse është një macë. Cili është macë? Grumbulli i vlerave dhe i moralit. Qiko, kjo është përsesmoria e pejgamberit a.s. E ka bo, dhe mon, qysh më testoni mu, edhe unë ju testoj me këtë formë. Qka dhe a.s. Katër cilësi, kush i ka, aja munafik. Njani thot, që të katër cilësi, me qka kanë bojnë, qiko qka dhe a.s. A i cili kur të folë rrejnë, sërë që të folë rrejnë, njani thot, valabe, njani ish bol burrimir, ish besimtari forti dhe vëqëm, a ma të fladitke, në rrejna. Na qka i thujna, regulloj e mirë këtë punë, se sot ish kanë regull, besimtari fort, edhe rrejnë këshumë, jo, nuk lidhët kjo. Qka tha, a.s. matne, nasi hinan zemër, a me janë istu rrejnë shumë, s'ka mundësi një njëri beson Allahut, rrejnë shumë. Ska mundësi. E pa, e dyta qka tha, kur ta jape besën se ma. Njani thot, e pa është një njëri besoj ka Allah, i besoj ka penga mesam, i besoj ka kretit, me lacheve, librave, kaderi, falke namaz, jip ke zeqat, a gjëroj ke Ramazan, si të ta jape fjallën kur se ma. Ne i thona, kada, kada, që të nuk në gjitën, se Allah u penga meri a kretit, këto ose e shëndroj një njëri cili e ma fjallën, ose s'ka mundësi, qka tha ale i sarasam, që shtu e gjenë ana, a i se ma fjallën, më donë, i bje si ka një fakt të zemra. E trejta shka tha, kur t'ja la njerëzit një amanet, e hu pa manetin. Njani përshimi thot, shko të filani, leja shka dush, leja 1 milion euro. Pse? Thot, e ma, se ajo besimtari fort. Fal ke natën, e agjëroj ke ditën, e ishte i devotshëm. Apo, nësa i ta hu pa manetin, njani thot, ani shka lidhe kjo me fejen, i që shka lidhe? Shka tha vevesa? Shenjën i fakito, si më stamoj amanetin, a i ka problem me Allahun, me pengamberin, me akiretin, me krejta këtë gjërat. Andaj, shikove mësa me boni, matë në me tjashtëmën, me grumbullin e regullat të sirat, nga morali e përcaktojnë adhe të mërëndshmën e tina. Dhe e katërta, cila është, thale i salatu e siram. Kur të ketë ajdo një diskutim, polemik, janë të shti mendimet, është muabet, është mezhlis, edhe janë të rrej mendime. Edhe shka thale i salatu e siram, ja, i dhe khaseme, fëgjërë. Ajë kur të ketë dhe një hasëmëri, dhe një diskutim, ajë shprenohet. Dëmonë, delë prej kontrole. Për nga mësëram, parëm do, për nga mësëram, është dërguar mushirë për botrat. Mësë mengu ata hingjenem, me sha ata hingjenem. Mirë, për nga mësëram, kur ka diskutu me njësët, nuk i kam besue. A është frenu? Jo. Ka tonë kjo rruga jeme, që ka une ofrojtë Allah të bare kjo vëtjale. A ka dalë për kontrole? Jo, pse? Sepse moralit i është i pastër. Andaj i pruni për nësëm këto 4 shtylla, për shfar ashtu e, që ne mos manipulohemi. Nuk mund anë janit mi thonë a i devotëshëm, a shumë i mirë, a ma aj, a se ma fjallën, edhe rrejnë, edhe amaneti nuk e ma, edhe si të hishë muabet pak me ta, a i minjarë del pi kontrole, sunë banë muabet me ta. Në shka i thojna, në pik t'i kandi, dalmi, ja cënojna, qëfar, besimin e tina. Për shfar ashtu e, sepse me ba me past, besim të pastër tek aj, ja regulon ki që to. A kuptu që e ka regulu Allahu gjitha këtë qështje? Andaj tha Allahu te bare kjo e tjara, ti o Muhammed e ki moralin e madhë. Qka tha Abdullah ibn Abbasi? E ki fejen e madhe. Silu ka të dush, silu për e mësëm ka të dush. Këshyre gjimërtlëk, i plot. Këshyre trim, i plot. Këshyre mrejna shpijes, i plot. Këshyre në tërbije, i plot. Këshyre në sjelën me plesht, i plot. Këshyre në sjelën me tri, i plot. Këshyre në sjelën me fmi, që të dashomi. Ka qeni njeri, e ka pas emrin Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim ka qenë prift, prift i krishterëve. Edhe u kon gati pjasaj kategorijet priftave nga të mrejti që kanë nejtë. Edhe dëgjim pas dëgjimi dëgjon se është faq Muhamedi a.s. Edhe thot shkoj të atëstoj apë nga mërë. Shkoj të atëstoj
apo pejgamber. Qysh me e testue? Qysh me e testu? Kjo prift, lexoni Injilin e që ka mbet prej kopjeve të njerëzve, shumë prej tyre janë të devijuara. Qysh ka thonë të testoj? Kur ka shku të pejgamberi alayhi salatu selam, çka ka thonë? Ka thonë mas pari ka me këshirë a mbret. Si tjetë mbret sa pejgamber. Si cilët si mbret, nuk ka pejgamber. Shkon dhe pejgamberi alayhi salatu selam. Dhe gjone, që do më thonë grumbulli i sjellëve dhe themeleve me të cilat matët brendësia e njeriut. Shkoj të pejgamberi alayhi salatu selam, dhe pejgamberi e thiri me bo një shëtitje në Medine. Se pejgamberi alayhi salatu selam e ka bo në Medine. Medinja e sot shme qka është, këtë xhamia e pejgamberit sa më shka sot, u kanë atko Medinja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tu shkuë, tamam takohet me pejgamberin, e thirr një gruaje e Medinës. Ajo gruaje as nuk i dihet kush, as nuk i dihet çfarë pozite ka, një gruaje e thjeshtë e Medinës. Thotë ja Resulullah, nalu pak se kam një hall. I thot a di ju nalu pak, pritëm ta kshilit çka gruaja çka ka. Edhe ajo e nis, e kam këtë hall, e kam atë hall, kam këtë probleme, kam atë lashe kështu me radhë. Edhe pejgamberi pe dëgjon. Ajo ka hinje, ka hinje, ka s'ka dal. Apo, asukon mbret nesh, asukon gruje dë një fisit madh, asukon dë një që e lidh me ta, një gruje për Medinës. Për mësëm për dëgjom. Kype e për cjell, si po lëviz për nga mërë a.s. Nuk i tha, a ka be mundësi se njeri atë umprit, ka ardë pi lartë me këshira jam për nga mërë? Jo. Apo, tha më falë, tja kry punë në këse gruje. Deri sa thuën transmitime se e ka lodh për nga më sëram. Realisht u lodh, a di ju jo për nga më sëram. Apo, edhe për nga më sëram i thot, a e kryte, tani du ta kryna, nevojnë tonë edhe e ka shkuar. Thot, a di ju. Thot, e për cjela me vëmendje. Thot, qështu nuk silën mbret. Se unë kumë nejtë me mbretme. Shemë hinë janë i të mbreti. Edhe a i thot, ngo tash se një 5 orë kam e të kadu dishka. Ca? 5 orë, dili ashtë. Se, kush kam e në gumër ti 5 orë? Aje ka folve, ozame ka silë, ma vete. Thot, adi ju e vorejta që nuk ka, nuk ka mbret. Që ka ndodhë pastaj? Thot, pastaj në thiri të shpijeve. Pekam sa. Pekam sa me të shpijen e ka po shpij modeste, alai salat e salam. Dhe kjo është për argumenteve të moralit pengamberve që ka, e ka zotnu pengamber alai salat e salam. Ka hinë shpij? Kur ka hinë shpij? Pekam sa me ka pas një dysheme ta thojna të vogël, o duke sikur me një astë të vogël. Që aty o logarisë, mësëm, ka i pak manal për tokës. Normal, nuk i ka pas këto qëka i kemi neve. Nuk i ka pas të qëka i kemi neve. O konë shumë modes shpia për nga mberit, alej salat dhe salam. Thot, adi ju, hinë në shpi, dhe gjën e parë që kam tha, u ullë për mësëm tokë, tha, ullët jo adi. Ullët i qëto. I thash, jo, ullët ti se, unë ullë, jo, tha, ullët ti këtu nalt, adhe në këtë në gjendje, kriqin e kishë qëtu. Në qafë. Prift, kriqin këtu, apo? Edhe e uli një stik. Ull, adiju. E përmësa ma mundi parë më në. Pengamberi Allah. Ate lu e ullë në karrike. Dhe të ullët do. Edhe fillu me bisedu. Fillu e përmësa me bo muavet. Edhe pasi e pa adiju. A ta ban mbrejti që shtu të njak? Ti mi shku mbrejtit? Jo be mbrejti. Njani në administrat punon. Letra punon. Shkru. A ja mërmenja se pale qka është. Mi dhona po delve s'pak të ullët dhe qka. Po kjo karrike e disa e madha. Ajo është izmeqari izmeqarve. Jo izmeqari të madhit. Izmeqari një izmeqari tjetër. Sta shlën venin. Pejgamberi alayhi salatu selam tha ullët i nalt. Unë e ullë në poshtë. Edhe në funi tha, o adi, aspe he këta, këtë kryqin, aspe he ka. Atere filloj me bo muhabet me pejgamberin selam. Edhe he ke kryqin. Qka tha adi ju? Qështu nuk silën mbretnit. Qiko, a e një këkup? Qështu nuk silën mbretnit. Me shka e kuptoj që jo pejgamber? Po s'munët me mbreti me bo si ka cavër. Mbreti motim kishë përzonë muhe. Apo, andaj, sjellja e pejgamberit alayhi salatu wasalam ishte kalaja, fortifikata në të cilin krejta dilemat shuheshin. Sjet kur gjamën ta, avullohet gjithçka. Andaj, ka arë në këtë definicion se sjellja, morali është grumbull i trajtimeve me të cilat njeriu e shfaq hakikatin e vetë. Hakikatin e vetë. Dhe gjithashtu, ka arë në definicion se morali është sjellje me të cilat njeriu cilësohet në të zakonshmët e tina dhe mbi të cilat tradita dhe sjellje dhe raporte ajë rregullon veten me botën e jashtme. Çka është morali? Çka është morali? Morali është ajo çka ti e lidh veten me botën e tjetër. Mos çish sillesh ti me njerëzit, çka ajo është hakikati jot. Çka ajo është hakikati jot. Kjo është ajo që ne kam përmendë dietarët në
definicionin e moralit. Pra, për çfarë do të flasim? Për flasim për detalet më të imta të shpirtit dhe moralit dhe karakterit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi të cilat morale vërtetohet se ai është pejgamber. Andaj nuk ka njeri më i mirë se ai i cili nuk e ndjek këtë njeri të përsosur nga ana Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu të ndërua dhe zër, ka ardhë në vlerën e moralit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një grumbull i madh i veçorive, do t'i përmendim disa prej tyre. Veçoria e parë. E tani folëm për moralin që ka në bazë. E tani do të fillojmë me fol për moralin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Shumë prej njerëzve mendojnë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka ardhur vetëm ia u drejtu njerëzve besimin. Ose besoi çfarë, edhe u kri e kalove testin. Do të thotë nuk është as pak e vërtetë. As pak e vërtetë. Andaj janë pajtuar dietarët se imani është fjalë dhe vepër. Besimi në zemër dhe shtrirje në gjymtyr. Pa tjetër është me dalë në gjymtyr. Pas dalë në gjymtyr, ajo nuk ka iman. Ajo ka mundësi është informacion. Nëse nuk shtrijet në vepër, nëse nuk përzihet me kallopin e shpirtit dhe trupit, ai s'është iman. Kjo është fjala e Elisunetit. Andaj nga veçoria më e madhe e moralit pejgamberit alayhi salatu selam, cila është? Çfarë është? Se pejgamberi alayhi salatu selam nuk erdhi me teoria thata. Mira me besu qështu, mira me besu qështu, jo. Andaj për nësëm, aq larg e qënte lidhen e imanit me Allahun. Qëfar të nëte? Për nësëm, edhe menja kërë që shkon menjit e lidhte Allahun me moralin njëri. Por që e më për nga mbira lejtë sërësëm, ka tham hadith, nuk i ka besu Allahut njani për juve nëse këshia i ti snijet rahat për këtina. Njani thot, qëka ka lidhe imani me këshia në tem? E po ka lidhe, sa i Bukhari, nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë sallallahu alajhi wasallam, ai që kushia i vet snihet rahat pitina, çiki pitina, çiki nuk ka musliman në hakikatin e vet. Ajo musliman njashtëm, mirë po imanin e ka tepër të vogël. Për sa arsye, çka ja cënon? Kimë pas iman, mi besu Allahu xhel xhelal. E siguron kushin. Andaj ka thënë sallallahu alajhi wasallam, musliman është ai i cili musliman janë të sigurt nga gjua e tij, të sigurt nga dora e tij. Andaj morali i pejgamberit alayhi salatu selam nuk është moral filozofia. Nuk është moral i njëri, për shembull, e keni pa filozofët, mshëllën nëpër shtëpitë e veta, mshëllën nëpër universitetet e veta, mshëllën nëpër zyrat e veta, edhe pastaj japin analiza. O e ka për shembull dimnit e ka. Nxet verës e ka thllat, edhe do çështu duhet, çështu duhet, apo edhe më bë pak timia përzija tina, veç vend dikush të marti aty. E pse më kokon kështu? Pse më sa më kon pejgamber i moralshëm dhe ka nxit në moral njerëzor praktik i zbatueshëm në jetën e kësaj bote. Gjithashtu, prej veçorive të pejgamberit alayhi salatu selam është se krejt detyrën që ja ka ngarku Allahu xhel xhelalu pejgamberit alayhi salatu selam, dietar kanë thënë e përfshin një fjalësh moral. Në surën Al-Baqara, ajeti 129, thot Allahu te bareke ve teala në gjuhën e Ibrahimit alayhi salatu selam. Ka thonë Ibrahimi alayhi salatu selam, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik. Ibrahimi alayhi salatu selam, i cili është babgjyshi Muhamedit alayhi salatu selam, ka thonë, o Zot, çoju pasardhës vetme, pasardhës vetme, një pejgamber pi familjes tënde, pi njerëzve që ata e njohin. Yatlu alayhim ayatik. Një, të u alezon atyre ajetët. Dë, u a ju allimuhumul kitabe, të u amëson librën. Tre, të u amëson hikmetin, u al hikme, u a ju zekihim dhe ti pastron. Dhe ti pastron. Inneke entel azizul hakim. Sepse ti, o Zot, je i fort, ki mundësi me realizu këta, dhe je i urt. Ajetin surën El Baqara. Në surën Ali Imran, ajeti 164, thëtë Allahu të bareke vë tjala, lëkad menë Allahu alel mu'minine, Allahu ju ka po besimtarë shumë mirë, ju ka dhënë shumë të mira, idh ba'at e fihim rësulen, kure ka dërguar në mesin e tërë një rësul, për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem. E kjo rësuli më shaka ardhë, thëtë Allahu të bareke vë tjala, një pengamber nga mesi i tërë, jetlu aleyhim ajeti, ju alezon ajetet, wa ju zekihim, edhe i pastron,
wa yuallimuhumul kitabe wal hikmete wa mëson librin dhe urtësien wa in kanu min qablu le fi dhalalin mubin. Me gjithë se, para se me orë për nga mbiri a.s. njërzit kanë qenë në dalalet qartë. Kejtë e kanë ditë se ato janë rrugës e shkatrimi. Në surën El Gjumua, në surën El Gjumua, dhe shikoni kjo ajet në surën El Gjumua, surja Gjumua është surja e Gjumajës. Gjumaja, qka për neve musliman? Bajram, që e ka qëtë Omer Khattab. Bajrami muslimanve javor. Pra kjo përsëritet për ditë, për në gjdo javë. Një dit e javës përzëritet vazhdimisht. E Allah u gjithë në surën e cila, do më thonë, e ka tituluar surja e javës e festa e muslimanëve, ajeti dytë në këtë surë, qëfar thotë? Thotë Allah u të barë e kjo e tëre. Hua ledhi, ba'at e fil ummijin e rësulen, është Allah u a i cili e ka dërguar të ata që ka zdin shkrim dhe ledzim një rësul, Muhammedin a.s. E qëfar dhe tyre kohë ki? Jetlu alejhim ajati, i alezon ajetet, wa ju zekihim, mone me këtu kush i vërrejnë, e shetë, dhe i pastron, wa mëson librin dhe hikmetin, dhe dijet se para kësa i kanë qenë, ndalalet të qarë. Nëse e bojmë një studim, si studimet e djetarë, kanë thanë, kur është lutë Ibrahimi a.s. që Allahu me dërgu për nga mberë, e ka dërgu Muhammed a.s. Ibrahimi lutin e ka formulu qështu. Që ka thanë? Ka thanë, o Zot, që ja u pengamberin? Një, të alezoj ajetet. Dë, të amsoj e Kur'anin. Tre, të amsoj e hikmetin. Katër, leti pastroje. Ma në menë, cëllën e ka lanë Ibrahimi katërtën, leti pastroje. Mirë, kur Allah e ka dërgu Muhammed a.s. këtë formulimin e Ibrahimit e ka ndruë. I ka përgjith lutjes, mirë po e ka ndru formulimin. Çka thot Allahu në surën Ali Imran dhe surën Jumua, thot po e dërguam pejgamberin. Ama rënditjen e duajës të Ibrahimit na nuk e bënëm çështu. Pse? Sepse rënditet çështu ç'duhet. Ç'duhet? Çigoni. Thot Allahu xhelalu ala, ne e dërguam pejgamberin i cili u lexon ajetet një edhe i pastron. Të katërtën e kanë xhir dytën. Të katërtën e kanë xhir dytën. Për çfarë arsye? Sepse ki Kur'an i cili është ajeti me të cilin ti pastrohosh, me ba mu kanë kalopi i prisht, nuk e zem. Andaj tha për nga mbele a.s. Shembulli jem, me shembullin e asaj që kam ardh une, është sikur shembulli shijut me tokat. E toka, kur bje shijut, sa loje janë? Tri. Pjellore, jo pjellore dhe mërmer. Donë që e gjun ujnë, se marë ujnë iqë. Tha a.s. Një kategori e merë ujnë mrejna. E merë ujnë mrejna. Dhe e gjelbron vetën. Apo, vjen Kur'ani, hinë mrejna njerit dhe e nxjerë jeshë lëkun. Kategoria e dytë, vjen Kur'ani, e marë ujnë. A mësë është tokë pjellore. Vinë baktia, morin ujnë, e shvizojnë të tjerët. Po ky së përfiton kur gjo. Dhe i treti, osi mërmeri. Shleja ujnë mërmerit, me jashlukit oqeanin, prapset ta kur gjop. Se mërmeri për nga natyra zdeporton ujin ta. Qika Allah u gjitha me urcin e ti. Kure dërgoj për nga meri a.s. tha, detyra e këti për nga merit është me arë me pastrusin dhe me qelë kanale që me zanë vend ki uj. E cilat janë qëto kanale ju zekihim? Qka është ju zekihim? Ka dhënë djetarët, ju zekihim është ua pastron të brendshmen para tjashmës. Ua pastron të brendshmen para të jashtë, se nëse njëri ndrejtë të bi për jashtë, si ban do bi. Andaj për mësëm nuk i ka po kërkujna, domon nuk i ka la kryrë, mi thonë, hajtë se mirë jeti. Ja, andaj kër e kanë pyjtë për nga mberi a.s. Ja, Rasul Allah, kanë e kiko ishi në gjennet? Sahabët janë më interesu, kanë e kiko ishi në gjennet, ja, Rasul Allah? Që ka thonë a.s. Zakonisht njerëzit, kanë e kiko ishi në gjennet? Dikush që i ka falë pezvak, ka falë taravia, ka gjëruë, ka falë dhe namaznate, ka botë spi shumë, kështu pritet, apo? Për e mësëm nuk tha qështu. Kër i thamë, kanë e kiko ishi në gjennet, ja Rasulullah, jo këtë unjo, në gjennet. Tha alej salatë të selam, e hasinu kum akhlaka. Ata të se të kanë moralin matë mirë për juve. Qiko, zakonisht o prit, apo, njani cili i ajën kam të falë, jo, ta ajë cili e ka moralin matë mirë për juve, apo? Edhe në transmitim tjetër, a i cili më gjanë muën moral,
A i cili më gjanë muë, në moral. Pse? Sepse pjesa e cila e ban njeriun me kanë kojshilok, far i ban? E ban morali. E ban morali. Andaj Allahu te bareke ve teala i caktoi katër detyra pejgamberit alayhis salam. E para, cila është? E para ishte me përqu ajetin. Me kallzu shej gazmit Allahu te bareke ve teala. E dita cila është? E dita është wa yuzakkihim, i pastron. I pastron, ka ardhur pejgamberi me pastru hakikat. Edhe dëgjoni, dallimi mes pastrimit pejgamberi edhe pastrimit tjerë, cila jo? Ai tjetrit kallzon ti edhe të le. Ndërsa në programin e pejgamberit alayhis salam është me mor ujin edhe ai bashkë me tyje me të pastruar. Don pejgamberi sa ka punuar me shokët e vet me pastruar. Don ka punuar natë ditë me i pastruar. Nuk i dallon këshira, çe çtu e ke udhëzimin, çka duhet bën. Jo jo, sikur kur njani, keni pa. Për shembull, ka doktor ta cakton recetën. Po do shko blej tash interesojë për ta. Don sa nuk ka bosh. Pejgamberi sa më ka shujt recetën, çe ja ka shujt Allahu xhelalu ala. Ja ka kallzu se do a bardha. Hapi. Ja ka du qka me pit, qka me hangër, kur mi pit, kur mi hangër, në kuptimin e moralit, edhe është kujdes për ta. A e pite, a e hangëre, mëse bane ma shumë, mëse bane ma pak. Andaj interesoj ale i sëllatë të zëmë për procedurën e pastrimit të njërzve. Këta s'ka mundësi me ba kush, pos për nga meri sallallahu ale i sëllatë. Pra detyra e parë ishte komunikimi a jetën, e dyta pastrimi, e treta cila është, kanë thanë, mua mësue urtësien. Me bo njërzit urt. Për nga mërë a.s. ka që njëri ju mëj urt që e ka po historia. I urt. Që të mon i urt, urtësia në gjuhën e arabëve është vendosja e gjdo sendin në vendin e vetë. Që ke urtësia. Andaj kur njëri gjdo sendin e vendosë vendin e vetë, shumë i urt ishte. Shumë i urt ishte. Disa njërës që është urtësia me folë kadale. Jo, jo, nuk o kadale. Urtësia do njerë duhet më gutë. Do njerë, andaj, për nga mërë a.s. kur duhet më ngutë, ngutej. Një ditë për ditë dhe për nga mërë a.s. që ka të më thonë, urtësia në të ngutër. Një ditë për ditë dhe e kanë dëgju një jehon të madhen me dine. Sigur, ka, një kris me madhen. Edhe sahabët, deri se janë bo hazër, me këshu që kanë dohë, edhe janë vesh, kanë dalë. Tu i gjetë kuajt, ku i kanë, devet, qkojt të këshirën që kanë dohë. Kur kanë dalë, për nga mësam po këthejet. Edhe ka thonë, mosu tutni, mosu tutni, s'ka kur gjo. Ja ka morë një shokit vetë, Talhas, Kalin. Pa shale, pa kur gjo. E ka morë, për nga mësam, ka shku, ka kontrolu, që e pa shas ka, tu dalë këto me këshirë shka ka, për nga mësam, ku ka këti, rejnë një shpesë, s'ka kur gjo. Njën i thotë, ka dalë e vlapse e gutë, po këtu urësia mu gutë, sa thotë, ajo është i pari, ajo zotnija i njerëzve. A dhe i thotë, Talha, subhanallah, ki kali jem, kali që e ka pasë, thotë, nuk u konë shumë i shpejtë. Thot mi po kure vozit, kure drejton të për nësram, kaleron të me ta, shka e kishë gjeti ishte shumë i shpejt. Sepse për nësram, qka ka prek, ka shru bereqen ta, alej salat e sram. Shikot Talha, leje që aj ka shku i pari. Talha ta shpekshir, se për nësram, o konë gjendje trishtimi. Ja ka mor kalin, ka shku ta kshirë e shaka. Asë se ka kshirë ta vendose, shto. Apo, thot Talha, subhanda, ki kali, su konve që ka që shpejt. Kur e ka morë për mësam, ka kaluru me ta shpejt. Andaj, urësia është vendosja është gjësendi në vendin e vetë. Dhe e katërta, ka ndonë djetarët, është që tu amëson Kur'anin. Për nga mësram, e ka morë për sipër që njerëzë më amësu vetë Kur'anin. Andaj që këtë Kur'an që ka lezojnë anatë, në ruodhese, që lezojnë hafëse, e që lezojnë në Kur'an. Nëse jena mujnë në Kur'anin, që i Kur'an nuk është morë që ta kuptojmë që ka bo për nga mberi a.s. Njerëzit për shemot, profesori thotë që ku e kimësimin hec veti me nota. Jo, jo. Pejgamberi alayhis salam, çiket Kur'an, çish ja ka lexuar Gjibraili atij, fjalë për fjalë, harf për harfi, u ka lexuar shokëve vet. Ka dalë sahabja përpara, edhe ka thonë dëgjoj tash. Bismillahirrahmanirrahim. Ai, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Alhamdulillahirabbilalamin. Provoje salat. Provoje salat. Këtë Kur'an u ka mësuar. Jo vetëm një. Jo vetëm një. Me qindra sahabët për nga mberit a.s. Andaj Kur'ani, prej veqorimit Kur'anit, kur transmitohet në gjeneral dhe tjera, cile ashtë se transmitohet me goj. Andaj jam pajtuar djetarë se Kur'ani, as një njeri mbocën e mëson me të ledzume vetë. Për shimë njërën mi thonë, që mërë e mushafin, që kjo Kur'ani, shkom së e të shpia, kur së në mëson? Se gjua arabe i ka të veqorit. Ka disa shkronja, si dit i shimë i thonë. Për shimë, na gjua arabe kemi bad, kemi ta, kemi ajn.
Këto smurët me nxerë pos me dëgjume. Andaj pejgamberi a.s. është ngarkuar nga Allahu dhe e ka bo këta me për sësëmërin më të mirë, u a ka përcjell Kur'anin gjuhë për gjuhë. Gjuhë për gjuhë. Adon, ki ka lexu, a e ka mo. Ki ka lexu, a e ka mo. Sallallahu aleyhi vesellem. Kjo është ajetë se në ka përmen djetarët në qështën e moralit për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem. Të fjallë Allahu të barë kjo e tjara, wa inneke le ala khulukin adhim. Në qka dalohët moralit për nga mberit sallallahu aleyhi vesellem? Nga moralit e të tjere. Thotë Abdullah ibn Abbasi, në shpjegimin e fjallës Allahu gjelën surën në kalem ajeti 4. Thotë, le ala dinin adhim, tjo Muhammed e ki fejnë e madhe. Mirë po këtë fej e ka qujtë moral. Dhe kjo feja është ma e mira dhe ma e dashura tek une. Dhe kjo është feja islame. Dhe gjene, Allahu gjelën gjelën, e ka zbitë në Kur'an, qele Kur'anin, surën el kalem. Ajeti i 4, thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, wa inneke, vërtet ti o Muhammed, a.s. le ala khulukin adhim, ti e ki moralin, karakterin, këtë grumbullin e cilësive matë mira që egzistojnë, të mdoje e në to. Thëtë Abdullah ibn Abbasi, që shkomendohet që kjo ajet? E Abdullah ibn Abbasi, kemi përmenjshme, të shkomendatori maj mirë i Kur'anit, është gjalli ajës për nga mberit a.s. ka thënë, kjo është feja e madhe Muhammedit a.s. Andaj, kanë thënë djetarët, nga emrat dhe sinonime, që i ka feja e Zoti Gjelle Gjelalu, islami, imani, cila është morali. Ha? Shikoni, që ta kuptojnë? Allah ibn Abbas i thotë, Allahu Gjelala në këtë ajet e ka lavdru Muhammedin a.s. Ka thënë, o Muhammed, shumë moralin e mirë kje. Thotë Allah ibn Abbas i, feja për sëllit, islami. Mirë, asë mujtë Allah me thënë kështu, vërtet ti o Muhammed je në një islam të madh. Po, ka ajet të tjera. Këtu thot ti e ke moralin e madh. Thot Ibn Abbasi, me fjalë tjera, në islam të madh. Pse i tha moral? Pse i tha moral? Sepse feja islamit të ndëruar vëzë është kallopi që i ban tamam njerit. Asnjë sa nuk i ban tamam. Veç feja e Zotit Xhelel Xhelal. Andaj pejgamberi alayhis salam fenë vetë për shkujt në hadith, tha feja jeme është feja e moraleve. Thanë hadith a.s. Inne me buithu li utemmi me mekarim e l'akhlak. Tha, unë jam dërguar. Për shka jam dërguar? Zakon ishtë njërës për shumë, unë jam dërguar për iman, unë jam dërguar për islam, unë jam dërguar për Kur'an. Mirë kito, dhe sëmë shka tha, jam dërguar që ti plëtsoj moralet, që ti plëtsoj moralet. Me fjallë tjera jam dërguar që ti ban njës musliman. Pra, termi moral, termi imoralshëm, i ban tamam muslimanit. I ban tamam muslimanit. Dhe në atë doz, çka njeriu zhveshet prej moralit, aq është zhvesh prej islamit. Aq është zhvesh prej islamit. Andaj, Abdullah ibn Abbas i thot, feja e Muhamedit alayhi salatu wasalam është morali. Është morali. Thot Hasan al-Basri, në fjalën Allahu xhalla xjalaluhu, ti e ki moralin e madh, o Muhammed alayhi salatu wasalam. Ka thënë Hasan al-Basriu, huë adabul Kur'an. Thotë Hasan al-Basriu, janë sjelljet e Kur'anit. Janë sjelljet e Kur'anit. E kërë e kanë pytë Aishën, radiallahu anha, bashkëshortën e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, i kanë thënë, oj nana muslimanve, na e përshkruaj Muhammedin aleyhi sallatu sallam, shkurt, mëse zgjatë. Apo, dhe araftë e kanë pasë me rakë shkurt. Ka thënë shkurt, po, ka thonë, kene khulukuhu l'Kur'an. A do me ditë shkur? Ketë Kur'ani është sjellja Muhammedi s.a.s. Më mërë Kur'ani shletoje, shkat gjenjë që aty, zbatoje, mëse banë, bane, pëlqejet me bo, s'pëlqejet me bo, kjo është e mirë me bo, krejt e kite Muhammedi a.s. Do më thonë, që ka përkëthi Aisha Kur'ani, morali Muhammedi a.s. Hadisa i Bukhari. A në shkata Hasan al-Basriju, edhe me këta është pajtuar, von Aisha është pajtuar me ta Hasan al-Basriju, se Kur'ani, nëse don me e përkthyje, për shembull, sot njerëzit për shembull thonë, lexoje këtë ajet, lexoje atë ajet. Apo, nëse njëri thotë, ç'i Kur'an, nëse e ngjesh me kët bashk. A ban unë shkurtë, unë s'kam vakt me lexoj këtë ajetët, i thonë apo, shikoj Muhamedit alayhis salatu wassalam. Çira ç'i shërri, çira ç'i shpon. Qyra që është cilët, qyra që është cilët me njerëzë, shiko në të gjitha gjendet e Muhammedit a.s. do të gjesh të zbatuar Kur'anin Allahu Gjellë Gjellalu. A dhe kjo është, ajetës në kamërmen, jetarët në këtë
në këtë kontekst. Gjithashtu ka ardhur nga Jafer ibn Muhammed radiallahu anhuma, nga nipat e Aliut radiallahu an, në tefsirin e fjallës Allahu të barek kjo e ta në surën el-Araf, khudh il-afu wa mur bil-urfi wa a'rid anil jahilin. Në surën el-Araf, thëtë Allahu gjelluara, tyjo Muhammed mere për moral faljen, falë shumë, urdhno për të mira dhe ktheja u shpinën ignorantëve, le ignorantë, më sumir me ta. Thot nipi Aliut, Jaferi radiallahu anhu wa arda, thot e ka urdhruar Allahu pejgamberin e vet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që në zbatimin e Kur'anit të jetë në majën e moralit. Ha? Dhe nuk ka në Kur'an ajet që e përfshin me nivel këtë fejnë e Muhammedin alaihi sallatu sallam sigur kjo ajet. Sigur kjo ajet. Andaj ka thënë dietarët, Muhammedin alaihi sallatu sallam me zbatimin e këtyre dy ajeteve ti merret letër, urdhno për të mirë, shmangju ignorantëve dhe ti e në një shkallë të lartë të moralit i ka bon njerëzit musliman. Musliman dhe zë që janë bo arabët? Arabët, kemi folë na kur kemi folë për historinë e mësam, që ka kanë bo arabët? Arabët janë go njerëzit vrashtë. Arabët janë go njerëzit që me bo me pas këthim majtë, shtire ki me këthim, ata. Arabët janë go në kure ka kapë nervoza, ka bo një qinë vetë luftë për pikë qefit. Arabët janë go në që o tërpru pi qikës, kër i ka linë qikë, e ka morë qikën për zxalë e ka shtimë borë, edhe e ka mushgojnë me dhe. Na, kër e varosme dvdekurin, sa në dhimët. A i vdekta, s'ki ku e qënë më. Arabi, prej vrasijës që e ka pas, o kone një orë të Arab, me të linë qikë mare. Me të linë qikë mare. E ta është duhet. Se o kone për hapë zinaja. Ka mund si banë zina, ka mund si shitet, ka mund si ekshtu me radhë. Apo? Dhe ka darë forma tjera. Dhe që kanë bërë prej natit, kër i ka linë qik, i ka thonë greve, qik është, ka thonë ban e gati të ashtin vërë. A mundë në parëmënu piksa i gjendje, Muhamedi a.s. i ka nëzirë këta njërëz, i ka bërë generatë që smërinjët, kursën e mërinjë. Ka thonë a.s. brezi maj mirë që ka egzistu o brezi jemë. Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliju, mirë. Që ki brezi muslimanve që smërinjët? Nëse do të digush, e Jaferi ibn Muhammed i cili ka qenë nga nipët e Aliut radhiyallahu anhu, me çka i bani Muhammed alayhi salatu wasallam, me çka i bani? Ka polemizu me ta, ka diskutu me ta, ka thonë as ti u kallzoi, bona muhabet, bona diskutim, lexoj këtë ajet, lexoj. Jo. Me çka i ka bë? Me çka i ka bë? E moral. Nëse i mledhni vëllezër që do ta shohim nga jeta praktike e Muhammed alayhi salam, endes kemi një jetë praktike, tani vetëm jemi tu huazu ngjarje. Nëse i mledhmi këtë polemikat e pejgamberit s.a.s. nuk mrin sagisat e dorës. A e kupton polemika? Ka një njeri ka thonë, a je pejgamber? Jo, jam pejgamber. Jo, si je pejgamber? Nëse i mledhmi këto muhabete që janë shtyje me Muhamedit s.a.s. a pejgamber apo jam pejgamber? Ngisat e dorës nuk dalin. Shumë pak polemika ka bërë. E si u banë ato musliman? Si u banë ata shok pejgamberit s.a.s.? Si u banë ata që në luftë kur ashpërsohej lufta, ata mi thonë vëzëm, rriti në dole vërbara. Si u banën që njani për tëre, kur gjuë e shigjeta, edhe e dinte se ka mundësi me rokë Muhammed a.s. A i me ngrej qafën kështo, lartë, ta rokë e shigjeta mund fit. Kë nuk ka higare. E të mund është me këshirë një film, 5-600 herë e kanë nërej që ata, ama kur jetohet kjo, kur e jeton të jetë, kur o flak e luftës, a e kanë zirë edhe ka po me gjishtë, ja, rap që të në të mroke. Ka i nëzjeri këto Muhammed a.s. Thot Gjaferi, bi me kari, me lëkhlak, me moral. Me moral. Aba, me sjellit lartë, apë jënësam, i ban imposhti arrogancët e njerëzve. Imposhti inatët e njerëzve. Deri sa, për nga Muhammed a.s. imposhti njerëzit të cilat, kanë, të cilat dëshin me evra. Thot Amr ibn al-As. Amr ibn al-As. 20 vjetë, kam punu. Jam kon agent i Arabëve me evra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Jo 1 vjet, 2 vjet. Jo. 20 vjet. 20 vjet sot kur punoi njerzit për ja shkoi një histori, 20 vjet ka kontribuar kështu, ja japin i penzija, ja japin meritë kështu. 20 vjet çiki njëri ka kontribuar me evra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Apo e me çka e mboshti Muhammed alaihi sallallahu alaihi wasallam? Me çka e mboshti? Me moral. Apo me moral. I çoi selam i tha: "O Amr, mjaft më.
i qoj selam Amrit edhe Khalidit. I tha, o Amr, mjaftë mo me këtë agjen. A nuk e këti kuptu si jam pejgamber? Edhe kur i mriri këtë selam, tha, tash o zot. Shkoj të pejgamber sam, thot, Amr ibn Az, a mu para minut tash një njeri, shupazoje, një njeri, 20 vjetve, shiko, sa dush me urrejt me një njeri, me dasht një dit me provu me vra, sa dush me pas urrejtje? Shumë urrejtjen e madhe me pas. Mirë, nëse 20 dit punon me vra, edhe ti ta ka zonja dhe thot, që 20 dit jam të janu me enën që tina. Ti thu, vada shumë inati e paske. Mirë, njëri me thonë, e, që 20 vjet, s'fle, s'ha, s'pi, veç ta vras që ta. Ti thu, urrejtja pa amri, n'kull me po, mirë. Zakonisht edhe me pajtu që ta me që ta, pajtohon po, qashtu, me ka përci dunjojnë, apo? Mirë, a mundët që ki njëri, mu bo ma i dashurit të ky, që kisha e ka sinu mu vra, tjeti vra, dhe kisha ka sinu ta vrase, a ka mundë që ki mu bo ma i dashurit tina, thot Amr ibn al-Asit, radiallahu anhu. Nëse më vetë një muë, që ishtë duket ftyra për nga mërës e sellem, unë se di. E i ka thonë gjallive të pse, o bab, ka thonë se mund vike mare me këshirë për nga mësë në ftyrë. E mirë tash djetër ka thonë, qka bani Amr ibn al-Asin, për nga mësë ram, që ki pi marës mësë muje të këshirë në ftyrë? A ki pati kur di kanë se këshirë në ftyrë? Dhe mon, a i qëtë shumë të kam lu ti me moral, ti su në këshirë heqë. Thotë Amr ibn al-Asin, mësë më vetë një mu që ishtë duke, për nga mësë ram, su nuk e di. E që ishtë duke diti, pse e kam lu në moral, e kam lu në moral. Andaj, djetarë ka ndonë, pejgamberi a.s. nuk i bante njerëzit musliman me polemika. Jo, jo, i bante me moral. I bante për veti me sjellën e lartë të tina. Me sjellën e lartë të tina a.s. Kjo është e se në ka përmejnë djetarët në këtë kontekst. Thot, Enes ibn Malik, duke përshkuar lartësinë e moralit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot Enes ibn Malik, i cili 10 vjet i ka bëhu hizmet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka ardhur në Medinë për sam, nëna e vet u kon fukara, e ka pas vetë këtë djalë. Edhe ka shkuar për sam ka thonë ja Resulullah, "Kë njerëz mundun me të ndihmunë, s'kam me çka me të ndihmu." Ka thonë, "Unë kam një djalë vogël këtu, i ka 10 vjet. Merë hizmetçar. Shka ti thush që e ka obligim me të bë? Shka ti thush që e ka obligim me të ndihmuar?" Thot Enes ibn Malik. Edhe ky është sahabia i cili më zgjati ka jetuar. I fundi për sahabive, që ka ndru jetë, është kënjëri. Dhe ka pas shumë bërëset, mas shumë dhe thuët, që ka pas e vlad dhe nipa, e në Ibn Malik, nga bërëqeti i zmeti që e ka po për nga mberi sallallahu a.s. Thot e në Ibn Malik, nuk di njëri më të mirë në sjellje dhe moral, se sa Muhamedi sallallahu a.s. Nuk kam prek mëndash, e as buci, e as jastëk, më të butë se sa dora e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. A edhe kur i ka fol njerit, u koni but alayhi salatu wasalam. Thot, "Ne nuk kam nuhat arom më të këndshme se aroma e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. I kam bëu hizmet 10 vjet." U jvanu 10 vjet. Hizmetçari ta di detalin. Hizmetçari ta di detalin. Edhe në për romane, edhe për rofime që ka zonë, do reale, do treme, a i hizmeqari që ka nështë ati, a i shumë muabete di. Apo kush ka lexu romane, apo zakonisht të na përdorët me filma, a i hizmeqari shumë di, rrit e dera, këshirë, apo a i ka shumë material. Andaj shpesh në për luftra, vritën hizmeqari, pse? Ca i di informacion. E Enes ibn Malik thot, 10 vetë hizmet i kumbo. 10 vetë i kumbo, hizmet Muhamedi sallallahu aleyhi sallam. Kur sum ka thonë, of. Ti djale ki loqë, mëlqia jote, i thë, largohet dil të rëzët mlodha, apo? Gruje ki, bashorte ki, vajze ki, lodhë është pja sajna, lodhë është pja tina, pse? Se së të banë morali, thot Enes ibn Malik, që ka posë Enes ibn Malik, për nga mësëm? Aspekt një farefisnor, kur gjo? Thot, kur së më ka thonë, of, dhe kur nuk më ka thonë, diçka, që më ka urnu me ba, e unë ku më harue, që se ki ba. Ja, kur nuk më ka thonë, i ka thonë banë që këtë punë, a i ka harru, 10 vjetë, 12 vjetë, 15 vjetë, ka harru, kur i ka thonë, o unejës, e ka përgdhejt, o unejës, e nëse ka posimni, ka thonë, a ma krytë e punë në që ka thash, ja Resulullah pas në harru të lujtë, që ta shkoj ja Resulullah, kur nuk e ka rënduën, pas e i thotë,
dhe asë njëherë nuk këmë thonë të si kur ta kështë bo qështu, apo ta kështë bo qështu. Kjo ka qenë nga morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu dhe zënë, në moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe blerës e moralit ka ardhë se pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam moralin e ka pas standard dhe kriter për me matë një njeri a është i mira i keq. Thot pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, hadithin se kanë dhënë imam muslimin nga Nawas ibn Sam'an radiallahu an, o dhe kam pyetur pejgamberin alaihi sallallahu alaihi wasallam për të mirën dhe për të keqen. Çka është e mirë jashtë edhe çka është e keqe? I ka thënë pejgamberi alayhis sallatu wassalam, "El birru husnul khuluq." A do më thësh çka është e mirë? Ajo e mirë është cilja e mirë, morali i mirë. Tani, a keni parasysh ku thonë morali? Kreta do çka thonë për moralin gjithsesi në terminologjinë këtu më radh. E ka thënë, "E çka është gjuna?" Ka thënë, "Gjuna është ajo e cila të mundon mrena, ngjoks." Ka thënë, "Mahake fi sadr." Fi sadri. Hake, arabt i thonë hake kur punon me gjilpon. Apo, kur punon me gjilpon. Na shqipe përkthejna thumbon. Me gjilpon, thumbon. Dhe mësëm ka thonë, ajo që ka thumbon në gjoks. Por shembull, gjilpon është e hollë, ti prek nerva. Ti po kur shkon te dentisti, ti prek nerva. Ta dhe ajo, shkakton shumë dhimbta. Apo, pak me të prek ti, me njëherë, reflekton, reagon. Dhe mësëm i tha, a e do me di shka gjuna? Po. A ki pa sigur me ta put një gjelpan, mrejna në gjoks, të munon në diqka. Pase ka thonë, dhe s'ki qef me morve është njërzit. Që kjo gjuna? Shiko, përgjom sam, a kuptoni, përgjom sam, nuk e haron këtu se gjunahi është term kuranor, është liqë kuranor, është liqë shëriatik. Me gjitha ta, ja përmledhi, që ja përmledhi, ta si të të munoj e gjiksi. Ha? Ta di se të po gjuna. Sepse pjesë e gjurmëve të imanit është qetësia. Qetësia. Si ta dish se si të bëra rahat? Sa të lën rahat diçka? Ka gjunanta. Ta di se ka gjunanta. Ka thënë dhe s'ki qef me morë vesh njerëzit. Pastaj i tha pejgamberi alayhi salatu sallam, sillu me njerëzit me sjelljen e mirë. Sillu me njerëzit me sjelljen e mirë. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu sallam ka përmenë adinë se kanë zirë imam Tirmidhiu, ka thënë a.s. nuk ka ditën e kiametit. Diçka qka rënon më shumë se sa cilja dhe morali i mirë. Dhe vërtet, Allahu Gjellë Gjellalu e urren a moralin dhe atë i cilë e ka gjuhën e ligë. Qiko për mësëm? E ka pru. Kush për neve s'ka qef mi ranue peshore në ditën e kiametit? Allahu në mundësof, ana e mirë me ranue. Edhe ana e letë mësë mukan e ranë. Ditin e kiametit që shtu matët shpëtimi. Që shtu matët? Cela të ranoj e që shtu? Dalin të mirat, dalin të qijat. Cela ranon, ti fiton. Cela ranon, ti fiton. Nëse ranon e keqa, në gjenem, Allah në rujt. Nëse ranon e mira, shko në gjenet. E për jëmësëm tha, a do një mira nu veprat? A do një mira nu e? Po, kush ka? Tha, nuk ka diçka. Qiko? Dhe kanë thonë djetarë, ma minqejin e pashuar. E pashuar, thuaj ti se, krejt ajo që ka e ranon, është kjo punë. Ska diçka që e ranon, peshorën e besimtarin ditën e kiametit, si morali i mirë. Dhe Allah e urren atë që ka moral. Se do Allah u gjitha atë njeri, i cili nuk ka moral. Gjithashtu, ka ardhë në Tirmidhi dhe të tjerë prej djetarëve si në Ibn Hibbanin, prej djetarëve të muslimane, ka ardhë se pejgamberi alayhi salatu wasalam është pyetur çka i bën ja rasulullah njerëzit më shumë ti me në xhenet. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, taqwallah wa husnul khuluq. Taqwallah i Allahut, mjutut Allahut dhe me pas sjelljen e mirë. Taqwallah i Allahut dhe me pas sjelljen e mirë. Tha pastaj u pyet pejgamberi alayhi salatu wasalam, e çka i bën njerëz më fut më shumë ti në zjarr? Tha alayhi salatu wasalam, el famu wal farj. Tha alayhi salatu wasalam, gjuha dhe organi. Gjuha dhe organi. Gjuha është aj përmleci, ajo pajisa që kejt i thith me një vend moralet e njëri. Dhe kjo shturët në organ. Shturët, pra e hum kontrolin në organet cila quat zina. Gjithashtu ka arë nga pejgamberi alayhi salatu wassalam se ka thënë hadith, ekmelul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim. Ka thënë alayhi salatu wassalam, më plotit në iman
për i besimtarve, kush janë? Ata që ka e kanë moralin më të mirë. Dhe më të mirë për juve janë ata që sëtë janë më të mirë me gratët e tëre. Shiko, kujti ka shku ndërmen që për nga mesam të banë kriter standard, cilën me grujen standard se aje i mira i keqë. Kjo mrekulli e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do ta shohim se kaptina e parë për të cilën do të flasim pasi ta shohim pse duhet me ndjek pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, është kaptina e sjelljes së tij me gratë. Pra ne do t'ja nismi prej praktikës timrena. Çuçi sjell te alajhi sallallahu alajhi wasallam me gratë e tina. Fat alajhi sallallahu alajhi wasallam, më të mirë për juve janë ata që janë më të mirë me gratë e tyre. Gjithashtu ka një hadith nga pejgamberi alajhi sallallahu alajhi wasallam. Në të zhënë ka dhënë a.s. Vërtet besimtari E nxen me moralin e mirë të tina shkallën e ati cili vazhdimisht agjeron na file dhe falet natën. Dhe kjo është prej ajkave të hadithit për nga meri sallallahu a.s. Shikon në ajna të është Ramazan, Allah e shalën e ban kabur e vebrat e mirë agjerimit të gjitha. Agjerimi vesh Ramazan do më dhënë nuk është te e për i sikletëshëm, po është me i donë si sikletëshëm. Jo rasisht edhe shpërblejër. Para më në një njëri, agjeron Ramazanin, si të dalë, mas bajramit, minë njerë janis, të hanë e tejte, agjeron një ditë po, një ditë jo, ta në kohën agjeron. Shtes kësajna, agjeron Ramazanin, agjeron na file gjatë ditëve tjera, dhe shtes kësajna, qohët natën falë. Lej pes vakë, lej sunet, qohët natën falë namaz natë. Jo Ramazan, jo taravia, natën. Tot për nga meri a.s. është një njeri e nëzë që ta me ma pak se që ka që. A i cili e ka sjellën e mirë. Tani, deregja ti cili agjeron, edhe agjeron na file, fal vardët, edhe i fal na file. Sa naltë mërin naltë, thot për nga mësëm, i njitët a i cili e ka sjellën e mirë, edhe, ma dhe thot i bën kajim e lëgjauzije njërë bidjetarë mëslimane, bile e kalon. Bile e kalon. Dhe argument është hadithi i dy grave të cilat kanë ardhur te pejgamberi alayhis salam, rrëfimi i tyre është kallzu për njanën i grave të Medinës në kohën e pejgamberit alayhis salam, ka ardhur njeriu dhe ka thonë: "Ja Resulullah, e kena një fqinj, një komshike. Falet, agjoron, apo munohet, bën shumë vepra. Ama gjuhën shumë të ligë ka. Shumë i munon kushit. Kur kush nuk ka rahat gjuhës atina." Për gjithë asajta, tha a.s. Hi e finar, ajo në zjarë. Erë një rast tjetër të pengamberi a.s. Tha një rësullat e kena një kushike, për dalim nga ajo tjetra, ajo veç farë të ti falë. Farë, së mundë më shumë. Agjërimin e Ramazanit, edhe pak shkatë mundët. Mirë po këtë kushit folin fjartë mira për atë gruje. Kërkan së mundëm, është të sjelëshme. Tha hi e fil gjenne, ajo është gjennet. A kuptoni sa është me bardhë dhe me rëndesë të pejgamberit alayhis salam çështja e moralit. Gjithashtu ka ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë alayhis salam, hadith që ka nxjerr Imam Abu Dawud, ka thënë alayhis salam, un jam garantues për një shtëpi në mesin e xhenetit, për njëri i cili e lë polemikën edhe kur është hak. Ti në hak e ki, mirë po mos bën polemik. Po alayhis salam dhe me një shtëpi në xhenet për atë i cili e le rrejnë. Po më thon, unë e garantoj. A më jua rënë sot njerëzit kur e di në atë fjalë, e kam njërin, ajo që shpesh ngatrohet. Njerëzit mbështeten e kam ata, e kam këta. Po më thon, unë jam ai njeri që garantoj, e sa e ka raportin ai me Allahun xhelal, unë e garantoj. Si tani shon rrejnën, unë e garantoj për xhenet. Ama a më nëlet rrejnë? A i garanton, a më në leti rrejnën? Tha le i salatu selam, edhe nëse të bo hajgare. Mësë rrejnë kur? As të hajgare, as serios, as një gjendje mësë rrejnë. Tha le i salatu selam. Dhe unë garantoj, për një shtëpi, në venin matë lartë në gjennet, për ata i cili e përsos moralin e tina. Për ata i cili e përsos moralin e tina. Qikohet dhe gjithë? Kushele polemikën në gjennet. Kushele rrejnën në gjennet. Ado mas nalti më kanë. Allah në mundësof, firdevsul a'la. A rahmeti Allah të shumë i madhë. Ado për mesam ka thonë, kur të ban i doa, thuni arab firdevsin. E djetarë ka thonë, pëse ka thonë firdevsin? Ka thonë, ti kur e li firdevsin, heja ti mrejna.
A njërë që ka thotë te dera që ti, rëzika me ranzarë. A vajtë në thotë në zdu shumë. Jo, jo, ti lipe firdausin, e pasaj amrina, se amrina me mesele tjetër. A ndaj të alej salatë zëmë, a do një me mërije matë nartë në gjernet? Po, qësh me mërije? Qësh me mërije? Tha, për atë i cili e përsos, moralin e tine. Gjithashtu ka arë në saj të Tirmidhiut, nga pejgamberi, alej salatë zëmë, ka thonë sallallahu alej sallam, inna min ahabbikum ileje wa akrabikum minni mejlisen jo me l'kijama ahasinukum akhlaqa. Ka thonë alej salatu selam, njerëzit që pijuve mas shumë ti i du është, ha, dhe mas ngati që do t'i kem në mejlis ditën e kiametit, janë ata të cilët i kanë moralet më të mira pijuve. Dhe sa është vlerë, rëzër, me edasht për nga mele selam, ti me edashtar. Po sa vlera aj me dështije? E ki qartash? Na, kish persona me dashë Muhammeden sëlam, Allah i mbush zemra tona dashni për Muhammeden alej salatu sëlam. Po, për mësëm thot, ama unë e mi u dashë juve pak ma e madhe, apo? Me dashë, për mësëm, shumë e madhe. Për mësëm, dashnijën që e ka pas për agjën e vetë Ebu Talibin, tu konë qafir, i ka një muhe. Ka vdek Ebu Talibi pagan. I ka thonë, për mësëm, ja, rap, letësoja, ja, rap, se shumë ka një muhe. Ka thonë, së në nxenë apizarën, se ki ka vdek pagan, s'ka pranu për pejgamber. Ka thonë, ani lesoja e rabë. Ka thonë, kena me bo njëri martë lejtë gjenëm. Se? Se e ka dashtë. E ka dashtë. Po para me në kurie edhe musliman, edhe aj me dashtë. Kjo është kulmi. Ska më lartë se që ka që. Andaj tha Alej Salasam, mas shumë që qipi juve i du, kjo qka argumenton? Se do i do, po? Apo? Andaj Amr ibn Asi, thot, qaq mirë në trajtoj ke pejgamberi Alej Salasam, ku menu se mdo mas shumë ti. Amr ibn Asi, kishka thash, së në këshirë ke për nga mesam. Po, qas mirë më trajtoj ke, edhe një ditë e mora guzimi, thash, ki po mdoj ka mas shumë ti muhe. Se për mesam, dalon mes dashninjes edhe sjeles. Unë sjelna mirë me ke, atë ka edu mesele tjetër. Edhe një ditë, thash, ja, Rasulullah, kanë edo mas shumë ti. Kitu shpesu që kjo është aj. Tha, a ishën, grujën e vetë. Dhe kjo ka shenë prej moralit, për mesam. Si ka arë, marë me thanë, edu grujën. Tena edhe edojnë, apo skalzojnë. Sësh turp, është turp me bazina, është turp me ukona moral, nuk ka turp me dash familjen tënde. Tha Aishën, tha minë rrijali ja Rasulullah. Unë pi burra dash me vet. E tha pi burra me babën e vet. E baba qenë Siddikun. Tha i thash ja Rasulullah, pastaj kusha? Tha pa i thash Omer. Pastaj kanë do ja Rasulullah, thash Uthmanin. E pastaj kanë do Aliun. Thot Amri, ja nisi ti pa me ndo burra. Thash, mos të kam unë kafuni penali që tu. Thash, ta unë jam kafuni. Amri pika e murë këtë njësi. Thot, qatë shmiru sëllë ke me mu. Thash, që ki po mdoj ka mas shumë ti muhe. Mirë po, për mesram, këti ka trajtu mirë. A, dashnia ka tjera standartën me të cilat përcaktohet dashnia për nga mirë i tani i sëllat zlam. E në këta ditë që ka tha, a e dini ka në du mas shumë ti. A i cilë e ka moralin e mirë. E sfar morali ka pas aja le i sëllat zlam që i don të qatë shumë njërzit e moral që. Tha alej salatu selam, vazhdim të aditit, dhe njerëzit që mësë shumë ti i urrej, Allah në arrujt nga urrejtja, e Allah dhe pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, dhe mësë larkë ti do t'jem prej meje ditën e kiametit, kush janë këta? E thërtharun, wal mutashaddiqun, wal mutafejhiqun. A, të fjalë, janë fjalë të qëdiqme, mirë për kanarë në gjunë e pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. I thanë sahabët, ja Rasulullah, e dim kush janë thërtharun edhe lë mutashaddiqun. Kush janë që të fundit lë mutafejhiqun? Tha për nga mele a.s. lë mutakebbirun. E ta shë në asë njënë në s'kejnë mërë, dhe dimon me vështë i shalë. Tha për mësëm, mësë shumë në që u rej, nja, e thërtharun. Qka është thërthar? Zhurmagji. Ja? Fjale bosh, veç fol, snalët hiq, kur gjo së thot? A da i thonë, djetartë, foli, kur gjo së tha? Ta e dini sot, sidomos njerëzët kanë pasurije, kanë pozicione, fol kur gjostot. Apo, për mësëm ka thonë, unë e ju rej njeri me fol këtë e këtë, kur gjostave. Pasaj ka thonë, uel mu të shetë dikun, dhe i ju rej ata të cilët, kur flasin, dhe shikoj, ka u rej aktrimin moral, aktrimin aftësi. Tha u rej unë e njani cili, munot mu ka dhu që është kasështë. Por shemë, munot me fol me një gjuhë, ka ndonë djetarë, që se zotnonaj.
Për shembull, s'di me fol me gramatikë, do ka më munuar. Fol me lërshëm, çish e fol ti ashtu. Se ka një moral munohet. Për shembull, është një rast i caktuar, do të kallzohen pak. Për mëson ato në urrë këto. A kur i than sahabët, e çiki mu të vëhë kun kusha e Resulullah, tha, ata janë mendjemdhëjt. I urrej mendjemdhëjt. A në ditë për ditëve, erë një grujët e pengamberi sallallahu aleyhi sallem, edhe kishtë e një për Muhammed aleyhi sallatë e salam, edhe ju dridh goja, ju dridhë mbuzët prej frigës. Qaj kishtë dëgju për pengamberi aleyhi sallatë e salam? Për në sahabë tha, hëvini aleyki, rirahat, se unë nuk jam bret. Rirahat. Unë, s'ki nevoj më tutë për mua, unë nuk jam mret dhe nuk i njësoj mretërve të kësaj bote. Kjo, ajo, të se ne kam përmen djetarët në këtë kontekst, dhe këtu jam prej vlerave të sati kam përmen djetarët në këtë kontekst. Dhe ta përmen vetëm dhe një mesire dhe me këta e përfundojna, pasaj dhe të vazhdojna me lejnë Allahu te bareke ve teala, se në cilat pika na duhet të ndjekim për nga mberin së sëllim, dhe cilat janë pjesët e vlerës të cilat ne e ndjekim për nga mberin alej sëllat dhe samë. Mbi qëfar baza ndërtohet, s'kini ku me shkun qëtë orë, se haram e kini. Mbi qëfar baza ndërtohet morali? Nëse thot njani, që kjo kete mira, kete e për nga mësam, mbi qëfar rri, se qdo ndërtes e ka një shpi, e ka një themen, kur rri morali, kur rri, që mu majtë fort, djetarë kanë posh gjanegat. Unë du të përmeni matë shkurtin definicion të themelit të moralit. Qysh me ditë, a ngjasoj unë në moral që ma jo, a kam barëm themel, nështë a dekë si kam, po themelin e kam. Djetarë kanë thanë, gjdo moral, apo tërsit, apo njësit e moralit, ndërtohen mbi këto themele. E cilat janë këto themele? Janë katër themele. Moralet e mira, krejt, i kanë katër themele. E para cila është? Sabri. Ska të moral qëmë, a më hezë bajke sabri. Jaj. Sabrli, durimtar, i përmbajqëm, ky o i moralqëm. A dhe ka dhënë djetarët, Allahu Gjelle Gjelalu e ka mbush Kur'anin, bani sabër. E që me bo sabër, a e lidhët e lidhët. Këjtë feja jonë është, e plëtson njëra tjetërën. Ska njënë, për qemë, ska në fejtë tonë, e vëlla që tu, banë edhe pa qëta, ose banë edhe me qëta. Jo, ska në fejtë tonë, banë me qëta, banë, krejt duhet bashkë më komë. Se, sepse njënë një heke, njënë një heke, smerë kuptim pasaj. Smerë kuptim pasaj. Apo, andë që kur thamë fillim, i devotëshëm, falët, agjoran, munohet, amarren. Ja ke hek një pjesë shumë të thelpsore të atina. Pa tjetër është me thonë së rren, se nuk i njënë fjalia. Andaj ka të mandë djetarët, nuk ka të moral shumë që s'ka sabër. Sepse vetëm sabri ja mundëson njëriut që t'i realizon moralet. Sepse moralet dhe zë që janë, vepra, regula, me të cilat ti, ha, e ndërton raportin tanë me botën e jashtme. Që shki mundësi ti me dhanë, mu kanë fisnik, kur zvan sabër? Si ka mundësi ti musil me dikanë mirë, kur ajto fendon, kur zvan sabër? Njështë ja këthej. A në erë njëri, te njëri prej djetarve të partë muslimanëve, e kishtë emrin Ahnef ibnul Kajs. Erë njëri tha, kështu, tha, vallaj, me msha, tha ti njëherë, unë ti thamë 10 shame. Se njështë kujtojnë që të hajë standart është, dhe me ti më folë mu dishka, nja unë ti thamë 10. Qëka i tha Ahnefi? Ani, ama mu ti mi më thamë 10 shame, unë së ta thamë asë një fjallë. Cëllë jam a i fort? Nja unë i përshimu, i thuhët një fjallë, aj fjallorin, apo, shame. Edhe një tjetër ti ja thuhë 10 lafe, edhe të kajli shame. Sabë, Allah e me sabërli. A të shiko, musliman të parë undërtu me, unë i kam standartet e mija, ti ki standartet e tua. Sabri është themeli ma i fuqishëm për mbajtjen e akhlakit dhe moralit. E dyta, cila është prej themeleve, ka dhënë djetarët, nderi. Njani për shemull, thotë du mu kanë mi moralqëm, me akhlak, me karakter, të fort. A mund së mbaj sabër, unë jam, unë, i mungon nderi. A ka mundësi mu kanë i moralqëm? Ska mundësi mu kanë. A ka mundësi ki mu kanë i mirë? Ska mundësi. I pandershme së është i mirë. Andaj për nga mërë a.s. e ka penguar dhe juthin nga hyrën gjennet. Kusho dhe juthin? Dhe juthin ojë cili, ka thonë a.s. i bat e keqja në shpi, a i nuk kuqët. Ka në shpinë e vetë zhveshje, ka në shpinë e vetë amoralitet, ka në shpinë e vetë, do më thonë, e diçka e cile nuk ka e ndershme. Adha i thotë, shka me ba, shekullin i së të nja.
Kam i thallën e këtij. E këta e quajtë vezam de youth. De youth çka do të thon? I pandarshëm. Dhe i pandarshëm në një gradë i cila nuk kushtet për ta. Në ka njëri dynjar kushtet u ka shka të baje. Aja me sele tjetër. Andaj ka ndonë djetarën. Nuk qëndron morali pos minder. Pos minder. Edhe e treta prej themeleve ku mbahet morali, cila është, kanë thënë dietarët, mbahet morali mbi trimni. Ska mundësi njëri më ka një moral qëm o nuk o trim. E qka është trimnia? Jo trimnia e mahalës. Jo trimnia e mahalës. Edhe jo trimnia për murrok me musliman. Qëtër trimni? Trimria në të thanë më të vërtetës. Trimnia në dhanjën e hakit si cëli qka e ka një hak. Kjo është trimni. Trimnia kur edhe babe e ka gavim i thu bag me gjithë respektin, ti e nal, gabim o kjo. Kjo gabim. Kjo do trimni. I kushtot, qësh mi thonë? Trimni o shefit mi thonë, qiko, ti që 12 vjetë, që 15 vjetë punoj të ti, kemi pas marveshi, kemi pas raport, mirë po, gabim e kje. Apo, trimni o kjo. Trimni është, kur ti duosh, për një, qësh ka thonë, Amrul Khattavi, qësh ka thonë Amrul Khattavi, sahabët e pejgamberit së zëllë, kur ka nejtë me gratë e vetë në shpi, dhe ka thonë Amrul Khattavi, që ta e du pishdo burrit. Ka thonë, ku të hinin mrejnë në shpi, banë në si fëmija. Se trimnia mos më shqit trim me grujen. Trimnia. Njërë i thotë, sa ti mrejnë, ati kur desin për tute. O ka, ti tutë si e ti, se ti kur dilë që jashtë, si e aja, po. Qka ta Amrul Khattavi, ku të hinin shpi, banë në si fëmija. Ka thonë, e kur t'ju lipmi, vini. Apo? Kur t'ju lip nana për çka duhet, për me qunë lufta për diqka, atëherë vjen. E ne e kena këti ndryshe. Kur t'hina në shpi, që sa u ktheva. Piku u ktheve, pin qajtorës, se ka në kërkun. E kështu me radhë, e çka dhe në djetarë, trimnia është me pas guxim, me evnu hakin vend. Që kjo trimnia? Andaj pejgamberi alayhis salam, nuk e pengon të respekti dhe dashnia mi a than hakin si cëlit. Respekt po, ama hakin e epti si cëllit. Andaj janë një ditë për ditëve, Amrul Khattavi, dhe në një marveshje që ka nuk i pëlqen të Amrul Khattavit, tha, e Rasul Allah, pëse beshun këtë marveshje, pëse pe banashtu e këso, që ka i tha për nësam? Tha, o, biri Khattavi, hun jam i dërguri Allah, që e në këtë kapti? Tha, Amrul Khattavi, vëllahi, ta njëtën kam punu me latë që këtë gabim shkët. Pse i thash për nësam qështu? E tash, a e mani me në hadithin e Amrit, kanë do pi burave dytin Omerin. Apo nga zemra se ka. Ama kur erdh puna ta kada kada Omer kada. Kada të pëlqejnë un jam i dërguar i Allahut. Në ditë prej ditëve Aisha e lëshoi një fjalë për Safijën, e ranoi. Tha o Aisha, çi këtë fjalë më mor me ajujt detit pilim e ban. Pse? Unë të kam ngruje. Amrit i thash të parën du ti e. Ama gabim o kjo? Kjo guxim. Pejgamberi alayhisallahu alaihi wasallam ishte i guximshëm. E çka guximi? Guximi është vendosja e gjërave të vërteta në vendin e vetë dhe thënja e gabimit në vendin e vetë. A do të plotë gjënjës që i thënë servil? Qa në servil? Talin kryet me akëm. Po të mojë vla, mësja prise, s'na folke mësa nena. Po të jabo këtë vërrafsh, humbët morali. Edhe e katërta, dhe kjo mërë, është drejtësia. Ska mundësi një njëri më konë i moral qëmë, so i drejtë. Apo, andaj, gjithmonë kur dush me përfitiru qysh nuk shkon, lidhe kështu. Musliman i mirë, i dëvotëshëm, u falke, agjerojke, jipke sadaka, ama zullum qari madhë. Ja. Nuk lidhë, se ka një loj diskonekti, ka një loj, në mënë, fërkimi mes kësaj tërsije dhe kësaj tërsije, kësaj njësije dhe kësaj njësije. Pa tjetër, muslimani më konë i drejtë. I drejtë në shpi, i drejtë me dosta, i drejtë me prindë. I drejt me krejta njës që ka kontakt me ta. Andoj pejgamberi alayhi salatu wasalam ishte i drejt me kitë njërzit. Ishte i drejt me kitë njërzit. Dhe kur kujna nuk jahante, hakin. Andoj një ditë për ditë dhe pejgamberi salatu wasalam e pa një shok dhejtin, të e re një hizmeqar dhejtin. Një hizmeqar dhejtin. Dhe normal arab e përmenë, shëngon. Dhe i shkoj prej prapa pejgamberi salatu wasalam, tha oti njëri, ai që ka kriju tije ashtë ma i fort mbi ty se ti mbi ketë. Apo më njani e mërë e vladin e vetë dhe sajnë fëmi mundohet me po për shpital. Thotë shumë ka ngue. Nuk shonë ashtu. Shumë ka drejtësi. Apo Allahu gjera ka legjitimuar rahjen dhe goditjen e letë
Por shembull, a keni pa zakonisht këtë kuptohet. Sheriati e ka leju me rre grujën. Po jo me çun spital, valla. Jo me çun spital. A e dini se kanë kuptuar sahabët këtë ajet? A e dini pejgamberi se ka kuptuar këtë ajet? Çi ka kuptuar? Çi ka kuptuar? A keni pa misfakin? Misfakin. Çka Allahu ndon me ta, që është sunati pejgamberit alayhi salatu sallam. Ajo është një degë vogël. E fjala Allahu në Kur'an, goditni ato grat kur ato domthon i kanë shkel këta procedurat para prake, ata çka ndodh, ka thon shtyje pak me misfak. Joni do të bësh sjellë shenjë kësaj. Po nuk është këto puna, është puna ti me zbatu, ti ai do dash me zbatu fen Allahu, ai do dash ti me kallzu tu nam. Andaj shkoj për mësam këtë njerë tha, pse verre? Allahu mbi tyje është më i fort, me të kapallaj. Allahu mbi tyje më i fort se ti me kët izmeçarin që ai të rre. Andaj mësam ishte i drejt, nuk ja han të hakin kurkujna. Po çfarë arsye? Ne do të flasim, për drejtsinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra drejtësia është prej themeleve katër në të cilat qëndron morali. Kjo është shumë shkurtimisht ndërua vezër, e di se koha ja ka mbor pak, e lutem Allahun që Allah të na shpëlojë neve dhe juve. Mirë, po kjo është shkurtimisht çka i përket vlerës së moralit dhe karakterit dhe virtytit të lartë me të cilën veqoi pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Në ligjëratat e arshme me lein Allahu te bareke ve teala do të shohim detalet shumëta të jetës nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, të cilat e bën këtë njerëz pejgamber, hak pejgamber alaihi salatu wasalam. Elusi Allahu te bareke ve teala, që Zoti jon xhelle xhelalu, kujtë që kemi çelluar, Allahu na shpoblen, kujtë që kemi gabuar, Allahu na falë. Elusi Allahu te bareke ve teala, që Allahu agjërimin ton, namazet tona, taravit tona, Allahu ti ban qabul, gjitha veprat mira, Allahu gjërat i regjistron në regjistrin e veprave të mira, e të ligat Allahu na ishlyen. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.